Këto janë shenjat e horoskopit që interesohen vetëm për veten. Ja pra cilat janë ato. Shenjat egoiste janë: dashi. Kur e kuptoni se çfarë dëshironi, thjesht shkoni për ta marrë. Është diçka pozitive për aq kohë sa mund ta kontrolloni. Ja që shpesh ndodh që situata t'ju dal jashtë kontrollit. Natyrisht, mundoheni ta shpjegoni pse copa e fundit e picës e mbetur në kuti ju takon juve dhe askujt tjetër. Ndërsa në sytë të tjerëve mbeteni gjithmonë etiketuar si egoist. Demi. Edhe pse njiheni si një shenjë plot stabilitet dhe besueshmëri, nevoja për t'u ndjerë të sigurt ju shtyn të mendoni kryesisht për aspektin material, mbi të gjitha. Shpesh bëheni sensitiv, shumë emocional dhe posesiv të tepruar. Doni gjithçka për vete dhe vetëm për vete. Disi problem kjo e fundit. Binjakët. Shquheni për ndjenjën e komoditetit që dhuroni, por ama, nga ana tjetër, kjo mund të ndryshoj nga qasti në qast, si pasoj e taktikave tuaja të pandryshueshme. Në sytë të tjerve mund të dukeni si përfaqësor dhe pa karakter, duke u përpjekur të përfitoni teren kudo që shkoni. Jeni gati të ndroni maskat nga qasti në qast, vetëm për të arritur atë që dëshironi. Miqve të ngushtë që ju rrethojnë shpesh nuk ju pëlqen kjo situatë. Luani. Motoja juaj është çfarë të sheh syri, ato do marrësh. Karakterizoheni nga guximi për të kaluar çdo pengesë, vetëm e vetëm që të arrini majën. Nuk e mendoni as pak që të ndaleni kur shihni diçka që doni, duke e bërë të qartë për çdo kënd tjetër që të vetmit fitimtar do të jeni vetëm ju. Edhe nëse dikush tjetër e do të njëjtën gjë si ju, thjesht uleni ta këshilloni që po bën gabimin më të madh të jetës. Virgjëresha. Jeni shumë të kujdesshëm ndaj detajeve dhe kontrolloni gjithçka që të rezultojë sa më perfekte. Kjo është një anë e mirë juaja, për aq kohë sa ju siguron përmirësimin në vetvete, por do të ishte ideale nëse do të mbetej vetëm në kuadrin tuaj. Jeni të parët që kritikoni, ndërsa kjo nuk funksionon për çdo kënd. Mund të tregoheni të ashpër me veten, por të tjerëve nuk ju intereson e njëjta gjë. Vetëm se ju nuk do ta bënit një gjë të caktuar në një mënyrë të caktuar, nuk do të thotë që çdo kush mendon njësoj si ju. Dhe pikërisht, këtu humbisni shumë pikë.